A e dini se Izraeli ka zgjeruar në heshtje ndikimin e tij në Mesdheun Lindor përmes asaj që analistët e përshkruajnë si një aleancë të fshehtë me Greqinë dhe administratën greko-cipriote. Në shikim të parë duket si zakonisht më shumë marrëveshje mbrojtje, më shumë dërgesa, por këto nuk janë marrëveshje të zakonshme. Administrata greko-cipriote së fundmi ka planuar sistemet e mbrojtjes ajrore Barak Mix të prodhuara në Izrael, të njëjtat sisteme që sipas raportimeve Greqia dëshiron të përfshijë në rrjetin e saj kombëtar të mbrojtjes ajrore dhe raketore. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis madje ka quajtur Izraelin partner strategjik, por pas historisë fshihet diçka më shumë. Këto sisteme nuk janë vetëm mbrojtëse, por thuhet se janë të lidhura me rrjetin më të gjerë ushtarak të Izraelit. Radari 3D i sistemit Barak MX mund të ndjek aeroplan dhe raketa në një distancë mbi 200 km, duke i mundësuar mbikëqyrje të thellë në Mesdheun Lindor, përfshirë Bregdetin jugor dhe hapësirën ajrore të Tyrkjes. Këto sisteme mund të lidhen gjithashtu me sistemet Patriot të vendosura tashmë në ishullin Kreta të Greqisë dhe me Iron Domain e Izraelit. Në det, prania e Izraelit thuhet se po zgjerohet përmes integrimit nga Greqia të sistemit autonom në New York Blue Wall, të prodhuar nga Izraeli, i përdorur për mbledhje inteligjencë në distanca të gjata. Pasi këto sisteme thuhet se janë të lidhura me rrjetin komandues të Izraelit, të dhënat e mbledhura mund të transmetohen përsëri në Tel Aviv, duke formuar ato që disa ekspertë quajnë një rrjet rajonal vëzhgimi. Izraeli raportohet gjithashtu se ka status të privilegjuar në bazën ajrore komanduese të Pafofis të administratës greko-cipriote, ku imazhet satelitore kanë treguar gjithashtu praninë e avionëve amerikan V-12 Osprey. Sipas raporteve të mediave, agjencitë izraelite të inteligjencës Mossad dhe Shin Bet janë gjithashtu të përfshira në mbikëqyrjen e sigurisë në aeroportet e Larnakës dhe Pafosit të administratës greko-cipriote. Disa raporte që vijnë nga burimet të inteligjencës franceze dhe nga një ish diplomat në administratën greko-cipriote, madje pretendojnë se një bazë e Mossadit operon në një ishull. Prania e Izraelit shtrihet edhe në industrinë e mbrojtjes së Greqisë. Elbit Systems, një kompani izraelite, ka nënshkruar një marrëveshje prej 1.6 miliard dollarësh për të menaxhuar qendrën e trajnimit të forcave ajrore të Greqisë në Kalamata për 20 vjet, duke pajisur me avion dhe mbështetje. Ndërkohë, Israel Aerospace Industries bleu një pjesë të madhe aksionesh në Intracom Defense, një nga kontraktorët më të mëdhenj të mbrojtjes në Greqi. Vëzhguesit thonë se Tel Avivi po integron infrastrukturën ushtarake të inteligjencës izraelite brenda ekosistemit ushtarako-grek dhe greko-cipriot, një strategji që ka potencialin të çojë më tej në paqëndrueshmëri në një rajon që tashmë është i brisht. Ministri i Jashtëm i Türkiye's Hakan Fidan paralemroi për rreziqe. Yani istihbarat raporlarını hep görüyoruz. Yani orada istihbari uçuşların, askeri uçuşların sürekli yapıldığı Gazze'ye yönelik. Buranın ve Yunan adalarının Orta Doğu'ya yönelik operasyonlar için kullanılıyor olması ne Kıbrıs Rum kesimine ne Yunanistan'a olmaz, faydası olmaz. Për shumë njerëz në rajon administrata greko-cipriote nuk është thjesht një qendër logjistike, por po shndrohet në një bazë operacionale izraelite. Një tjetër shtresë e kësaj aleance në rritje qëndron te ndryshimet sociale dhe demografike në ishull. Raportohet se mijëra izraelit janë vendosur në administratën greko-cipriote gjatë viteve, por migrimi u rrit pas nisjes së luftës gjenocidale të Izraelit në Gazën e Palestinës në tetor 2023. Grupet vendase opozitare thonë se investitorë izraelit kanë blerë mbi 4.000 prona që nga viti 2021 dhe se sinagogë dhe shkolla sioniste janë ndërtuar në disa rajone. Ata e quajnë këtë një formë të kolonizimit të heshtur, duke paralajmëruar se mund të ndryshojë identitetin e ishullit dhe t'i lejojë Izraelit të forcojë ndikimin e tij në të gjithë Mesdheun. Ekspertët thonë se këto vendbanime nuk kanë të bëjnë me kërkimin e një strehe të sigurt për izraelitët, por janë pjesë e projektit shtrirës Izraeli i Madh. Raportet sugjerojnë se mbi 2500 izraelit janë regjistruar zyrtarisht në administratën greko-cipriote, megjithatë disa vlerësime vendosin numrin më afër 10.000. Edhe bizneset e mikpritjes si për shembull Secret Forest Wellness Retreat and Healing Spa në Pafos, që raportohet se i përket biznesmenit izraelit Yoni Kahana, shërbejnë pothuajse ekskluzivisht klientelës izraelite, përfshirë ushtar, pa ndonjë opsion në gjuhën greke në faqen e saj të internetit. E gjithë kjo ndodh ndërsa bota dënon luftën gjenocidale të Izraelit ndaj Gazës. Ndërsa Greqia ruan mbështetjen publike për një zgjidhje me dy shtete, kritikët thonë se ky veprim tingëllon bosh. Pas skenave publike, lidhjet e reja ushtarake dhe ndarja e inteligjencës po forcojnë kontrollin e Tel Avivit në Mesdheun Lindor,
duke shndruar një aleancë rajonale në një zgjerim të frontit në rritje të Izraelit.